Zonja dhe zotri jeni me edicionin informativ të lajmeve në televizionin Opinion. Si çdo herë tjetër, titujt kryesor të këtij edicioni informativ. Në shoqatën humanitare Bamirës Nëna Terezë pohojnë se numri i familjeve në nevojë po rritet çdo vit. Zyrtarët e drejtorisë së kulturës dyshohen se kanë keq përdor detyrën zyrtare në financimin e festivalit të këngës së vjetër qytetare Zambaku i Prizrenit. Kalaja duhet të ruhet dhe të prezentoj vlerat e saj. Shoqata humanitare Bamirës Nëna Terezë me shqetësim paraqet gjendjen e rënd sociale në Kosovë. Në një prononcim për televizionin Opinion, kryetari i shoqatës Nëna Terezë, Zef Shala, thotë se një numër i madh i qytetarëve të Kosovës jetojnë në vështirësi për sigurimin e bukës së gojës, dhe ky numër nuk zvoglohet, por rritet çdo vit. Zyrtarët e shoqatës humanitare Bamirës Nëna Terezë shprehen të shqetësuar me gjendjen ekonomike të një numri të madh të qytetarëve të vendit. Zef Shala, kryetari i shoqatës, thotë se për një numër të madh të familjeve në vend, gjendja ekonomike është shumë e rëndë dhe kjo gjendje çdo vit po keqësohet. Unë jam të çudit se si ky popull të mund me jetu. Dëshmit më të mira janë zvoglimi numrit popullsisë, do thotë njerëzit po emigrojnë. Janë dikun 18% e njerëzve në Kosovë që jetojnë varfrit skajshme me 0.94 cent, dhe është në 27% tjetë e cili jetojnë në varfri, për do thot me 1.45 centi. Kjo është një gjendje jashtëzakonisht e rand, janë dikun 45% të këti numri janë popullësia rinore, janë bi 20.000 fëmijë apo ta quajmë shkollarë të cilat i kryjnë shkollat fillore të mesme të fakultetin, janë të gatshëm për tek punën, nuk ka për ta. Edhe kriteret të cilat shteti ju jep rastëve sociale ndihma janë aq të disfavorshme sa që ta quajmë një familje kur ka fëmin si mosh 5 vjeç, ajo familje largohet prej asistencës sociale, kështu që për çdo vjet numri tyne është në rritje e sipër, nuk është në zvoglim, andaj gjendja është alarmante kësa mujtë. Shoqata me mundësi që i kanë dhënë donatorët që ende ndihmojnë familjet në nevoj mundohen të ju dalin në ndim familjeve me kushtet e vështira ekonomike. Mo ne po mundohemi me aksionet të ndryshme, me donator të ndryshme, edhe këta çdo vit gati na përkrajnë me aksionet e tila për festat të ndryshme. Ne para 2 muajve kur patëm këtë festën e Ramazanit, patëm një aksion me Viva Fresh Store në këtë Kosovën, 21 pika, kemi grumbullu ndihma për dikun 650 familje. Dhe ato familje i na mundu që gjatë kohës të Ramazanit dhe festës e Bajramit të ndinë vetën bilit të afërt me familje tjera. Edhe disa kompani të qujmë ko pas kohë, që është firma Buqaj, mundohet që çdo vjet për fest Bajramit ka 120 familje të ndihmon. Është një prif Gjerman që kështu, gjithashtu vjen prej Gjermanisë 2 herë në vjet dhe na ndihmon me ka 110-120 familje. Janë disa një grup i vullnetarëve nga Londra, një organizatë që 6 muaj ditë mbledh ndihmë atje, vjen e shpërndan për mes nesh. Ne po mundohemi, por besoni se është shumë vështirë ti plotësosh një atë përqindjen minimale të kërkesave që janë në teren. Sipas kryetarit të shoqatës humanitare Bamirës Nëna Terezë, institucionet si ato qendrore dhe ato lokale pak e ndihmojnë këtë kategori të shoqërisë. Ata shumë pak e kanë strategjinë vetë, kanë numrin e vetë që t'i japin të holla shumë të caktuara e tjera e tjera. Kjo shumë është e vogël. Nuk e di strategjia e qeverisë si nuk është orientuar më shumë ka asistenca sociale, por është orientuar ka infrastruktura e autostradave, të cilat janë projekte regionale dhe evropiane. Përkundrazi, në vend që të merren me popullin vetë, merren me çështë këtë madhore që për ne si humanitar e shohim si gabim në hapa. Edhe në Prizren, sipas zyrtarëve komunal të shoqatës, çdo vit shtohet numri i familjeve që kërkojnë ndihmën në gjëra elementare, jetësore e ushqimore. Kalaja e Prizrenit duhet të ruhet dhe të prezanton vlerat e saj kulturo-historike. Në njërën anë në anën tjetër, këtë sipërfaqe kaq të madhe duhet të rishfrytzuar dhe ridestinuar të paktën disa pjesë të saj, ashtu që ky monument të rigjallërohet dhe të jetë edhe me tërheqës dhe atraktiv për vizitorët, shkrua në një shkrim autorial drejtori i Qendrës Rajonale për Trashëgimi Kulturore Samir Hoxha.
Në një shkrim autorial, drejtori i Qendrës Renale të Trashëgimisë Kulturore, Samir Hoxha, shkruan se duke pasur parasysh faktin se Kalaja e Prizrenit gjendet brenda qendrës historike të qytetit, që një farë mënyre e ndërlidh pjesën urbane me atë ambientale natyrore të saj, e bën këtë monument mjaft të rreqës dhe të vizituar gjatë gjithë vitit. Kalaja e Prizrenit është një nga monumentet më të rëndësishme kulturo-historike të Prizrenit, e cila është trajtuar disa herë që nga braktisja e saj në vitin 1912. Në studim serioz dhe një qasje me profesionale është bërë në fund të viteve të 60-ta dhe në fillim të vitit dhe të 70-ta të shekullit 20. Në ndërkodri në luftën e fundit të 1999-ës janë bërë gjurmime dhe renovime sporadike, por jo voluminoze. Derisa pas vitit 2008 u fillua sërish me studim dhe restaurimin e saj, sipërfaqja rreth 1.5 ari e Kalas, në qendër të qytetit është një pasuri dhe potencial që duhet trajtuar dhe shfrytëzuar me urtësi. Tani për tani, përveç panoramës qytetit, vizitorve të shumë në këtë monument kulturor nuk i ofrohet asnjë alternativë tjetër për kënaqësi ose edukim. Në anën tjetër, deri më tani nuk ka pasur asnjë veprim konkret në menaxhimin e këtij potenciali turistik dhe ekonomik. Kalaja në njërën anë duhet të ruhet dhe të prezenton vlerat e saj kulturo-historike dhe në anën tjetër, këtë sipërfaqe kaq të madhe duhet rishfrytëzuar dhe ridestinuar të paktën disa pjesë të saj, ashtu që ky monument të rigjallërohet dhe të jetë edhe më tërheqës dhe atraktiv për vizitorët. Por Kalaja nuk duhet të jetë siç është tani vend kalimthi për naturistët që vizitojnë ambientin përreth, as për kurështarët që ngjiten deri në Kala vetëm për të vrojtuar dhe fotografuar qytetin nga perspektiva e zogut, por duhet ofruar vizitorëve mundësi për të mësuar për të kaluarën e Kalas, respektivisht të qytetit, si dhe të kenë ambiente për çlodhje dhe dëfrim pas një ngjitje relativisht të mundinshme. Memorandumi i nënshkruar nga ambasada amerikane në Prishtinë dhe Ministria e Kulturës së Republikës së Kosovës, ku nga fondi ambasadorit për ruajtjen e kulturës, programi kryesor i Departamentit të Shtetit të SBA-ve për ruajtjen e trashëgimisë kulturore u ndan në $700,000, do të jetë një shtytje për institucionet e trashëgimisë kulturore në Kosovë, që Kalaja e Prizrenit të jetë një monument me qëndrueshmëri afatgjate. Nuk duhet të mungoj as vullneti institucioneve lokale të komunës së Prizrenit që në planifikimin buxhetor të destinoj më shumë mjete financiare për rregullimin e infrastrukturës përcjellëse për çastje më të lehtë në këtë monument të rëndësishëm të veçantë, shkruan Samir Hoxha në një shkrim autorial. Burimet e sigurta të Prizren Press bëjnë të ditur se zyrtarët e drejtorisë së kulturës dyshojnë se kanë keq përdor detyrën zyrtare në financimin e festivalit të këngës së vjetër qytetare Zambaku i Prizrenit. Përveç zyrtarëve të drejtorisë së kulturës janë duke vetuar dhe disa nga organizatorët e këtij festivali. Zëdhënësi i policisë së Kosovës Brahim Sadria ka konfirmuar për Prizren Press se policia ka zhvilluar hetime ndaj disa zyrtarëve të komunës së Prizrenit për festivalin Zambaku i Prizrenit. Policia e Kosovës ka hetuar këtë rast dhe ka dërguar në prokurorinë themelore në Prizren, konfirmon Sadria. Ai ka bërë të ditur se rasti i organizimit të festivalit të këngës së vjetër qytetare Zambaku të Prizrenit është dërguar në prokurori në korrik të këtij viti. Rastin e kemi dërguar në prokurori saktësisht me 4 qershor të këtij viti, tregon ai. Zëdhënësi Sadria thotë se zyrtarët e komunës, të cilët janë hetuar nga policia e Kosovës, dyshohen se kanë keq përdor detyrën zyrtare, ndërkaq ushtruesi i detyrës së kryeprokurorit të prokurorisë themelore në Prizren, Mitush Biraj, nuk ka pranuar të flasë për rastin. Ai ka ullëzuar gazetarin e Prizren Presit që këtë rast ta merr në polici. Shkoni në polici sepse ata i kanë të gjitha rastet që ka ju intereson, ka thënë shkurt Biraj. Kurse zëllënësi i komunës së Prizrenit Ymer Berisha tha se nuk është në dieni për këtë hetim të policisë së Kosovës. Për herë të parë po dëgjoj për këtë hetim, tha Berisha. Në debatin ballafaqim të organizuar nga Forumi Transparenca, vetëm zyrtari komunal Ymer Ykimera pranoi se për të organizuar edicionin e së vjetëm të këtij festivali kishin konkuruar operator jo të përgjithshëm ekonomik dhe drejtoria mendonte se duhej të anulohej tenderi, por ai kishte thënë se duart i futi politika. Edicionin informativ e vazhdojmë me lajmet nga Kosova dhe rajoni. Presidentja e Republikës së Kosovës Zonja Tifete Jahjaga ka takuar në New York
ndihmës sekretaren amerikane të shtetit për Evropllazi, zonja Victoria Nuland, me të cilën ka diskutuar për zhvillimet e fundit në Kosovë dhe proceset në për të cilat po kalon vendi. Në këtë takim, presidentja ka marrë për krajën amerikane për zgjidhjen e ngërçit në vend. Presidentja e Republikës Kosovës Atifete Jahjaga në takimin me ndihmës sekretaren amerikane të shtetit për Evropën dhe Azin e njoftoi atë për përpjekjet që po bën në Kosovë për krijimin e institucioneve të vendit, përfshir konstituimin e kuvendit të Kosovës dhe formimin e qeverisë së re, duke theksuar se deri më tani konsolidimi i institucioneve ka qenë lidhur ngushtë me interpretimin ligjor të kushtetutës së Republikës së Kosovës, që ka dëshmuar pjekurinë politike dhe demokratike të vendit dhe partive politike për të zgjellur kontestet përmes institucioneve të thirrura për të bërë një gjë të tillë dhe për të respektuar vendimet e këtyre institucioneve të pambarura. Presidentja Jahjaga e theksoi rëndësinë që zgjedhjet e ngërçit politik të bëhet nga deputetet e kuvendit të Kosovës, të cileve u është besuar vota e qytetarëve për t'i çuar përpara proceset e rëndësishme në Kosovë dhe për t'i kryer në përgjegjësi misionin dhe obligimet që shteti ynë ka marrë përsipër. Presidentja Jahjaga, duke shquar fillimin e konsultimeve me partinë politike, parlamentarët e Republikës së Kosovës e theksoi rolin e saj në këtë proces si faktori unitetit dhe garantues e funksionimit demokratik të institucioneve për ndihmën në gjetjen e formulës për përshtatjen politike që do t'i apte rrugëkrimit të institucioneve. Ndihmës sekretarja Nuland e siguroi presidentën Jahjaga se ajo e ka mbështetjen e plotë të qeverisë amerikane në përpjekjet e saj me liderët e partive politike të Kosovës të gjejë mënyrën për të ecur përpara në konstituimin e kuvendit dhe formimin e qeverisë në përputhje me kushtetutën e Kosovës dhe vendimin e gjykatës kushtetuese. Shtetet e Bashkuara të Amerikës mirëpresin vazhdimin e një marrëdhënieje të afërt me Kosovën e përkushtuar ndaj rendit dhe ligjit, dialogut me Serbinë dhe të ardhmës euroatlantike. Edhe zyrtarisht 2 tetori është caktuar si datë mbajtjes së seancës së Kuvendit të Kosovës me një pikë të rendit të ditës, zgjidhjen e kryetarit të Kuvendit. Është publikuar zyrtarisht data e vazhdimit të seancës konstituive të Kuvendit të Kosovës. Ajo do të mbahet në ditën e 2 të tetorit që e bien të njëjtën e ardhshme. Rendi i ditës mbetet po i njëjtë, zgjidhja e kryetarit të Kuvendit dhe nën kryetarëve të Kuvendit. Komisioneri për zgjerim dhe fqinësi evropiane Stefan Fylle ka paralajmëruar të vizitoj të hënën Tiranën në kuadër të tryezës e 4 të dialogut të nivelit të lartë Shqipëri-BE, që do të zhvillohet me 29 shtator. Komisioneri për zgjerim dhe fqinjësi evropiane Stefan Fylle të hënën do të qëndroj në Tiran. A i do të merë pjesë në tryezën e 4 të dialogut të nivelit e lartë Shqipëri-Bashkimi Evropian, që do të zhvillohet me 29 shtator. Kjo tryezë do tjetë para pas marrës e statusit të vendit kandidat për Bashkimi Evropian nga Shqipëria në muajin qershor, kur mbajt edhe tryeza e 3. Lidhur me bilancin me të cilin shkon Shqipëria në takimin e dialogut të nivelit të lartë kësajere, Ministria e Integrimit Evropian, Klajda Gjosha, ka theksuar se në një prononcim për media disa ditë më parë se takimi do të jetë sërish me pjesëmarrjen e komisionerit Fylle, i cili për fat të keq vjen në Shqipëri për herën e fundit si komisioner për zgjerim. Do të diskutohen të gjitha arritjet që ka pasur vendi, do të diskutohet vazhdimësia e reformës në drejtësi, që është një nga pikat kryesore, por edhe vendimarrja deri në hapjen e negociatave. Kompania për distribuimin e energjisë elektrike KEC ka pranuar se vështirësitë financiare me të cilat ballafaqohen janë një ndër arsyet që nuk mund të importojnë energji elektrike në masë të madhe. Në kohën e dimrit, kur është dhe konsumi më i madh, nevojitën nga 1200 deri në 1400 MWh energji elektrike për t'i përmbushur nevojat e konsumit, ndërkaq KEC-u aktualisht është duke prodhuar 400 MW dhe pjesa tjetër importohet, ndërkaq KEC është duke shpresuar se KEC-u do të sanoj defektin që është shkaktuar në shpërthimin në termocentralin Kosova A dhe të normalizohet gjendja. Zëdhënësi KEC-it Guri Shkodra ka thënë se është papërballueshme financiarisht të mbulohet sasi të mëdha të importit. Financiarisht do të jetë vështirë për shkak se pritjet janë të bazuara në planet që parashikojnë sasi
me të vogël të importit dhe kjo është reflektuar në tarifa, thot Shkodra për gazetën Tribuna. Ai thot se gjatë dimrit kërkesat për energji elektrike mund të shkojnë deri në 1400 MW dhe sipas tij nëse KEKU nuk i rrit kapacitetet prodhuese, vështirë është të mbulohen me import më shumë se 50%. Shkuese dashur, ishin këto të gjitha informacionet e përgatitura nga Departamenti Informacionit. Gjën takimin tonë të rallës, unë ju dëshiroj një vikend të këndshëm.